edhe kuriozitetin e kolegëve për rëndësinë dhe transparencën e televizionit publik. Si ka qenë atmosfera e punës pas largimit të Alfred Pezës nga RTSH-a? Çfarë ndodhi aty brenda? Shiko, kjo është jashtë padisë, na e tregu për kuriozitet. Në pjesën e ambientit të grupit tim ka vazhduar puna një lloj. Nuk filloi një reprezalje për ata që mund të konsiderohet se histori klanësh është. Ti e kupton që un jam çon që nuk i kam shumë qejf fjalët e tepërta. Un kam vazhduar punën time dhe nuk gjej shumë fjalët e tjerëve se çfarë thon apo çfarë klanësh misterioze duan të krijojnë nga pas. Në qartë e kuptove pas 28 ditësh që emisioni i mëngjesit është mallkim dhe më mirë që e humbe atë. Apo do doje të bëj emision mëngjesi? Shiko, në aspektin profesional, unë e pash si një mundësi shumë të mirë për të rritur veten time. E vërtet është. Por jo për të fjetur gjumë. Po jo për të fjetur gjumë. Kjo është ideja. Në çfarë fillonte emisioni i RTSH? Atëherë emisioni i RTSH fillonte në orën 6. Me zgjimin në orën 4. Me zgjimin në orën 4. Është qartë. Mund një i ftuar nëse do të bësh orarin 6 me 7. Jo, 6 me 7. 6 me 7 e gjys. 6 me 7. Kontratë kam. Me kontratë. Ma sillje përpara. Zure mend tani, zure mend. Absolutisht. A është ky një moment ku ti le të themi rritesh apo të ikën pak ajo magjia e medias dhe televizionit? Si është raporti jot me këtë histori? Për mua nuk ikën kurrë ajo lloj magjie. E kam bërë këtë punë me pasion që ditën e parë, vazhdoj e bëj me pasion edhe sot e kësaj dite dhe ma beso që kjo ngjarje nuk është se ka për të mashuar dëshirën time për të vazhduar për të bërë media, për të bërë programe radiofonike apo për të bërë programe televizive. Do duhet të rikthehesh te emisioni mëngjesit i RTSH-s? Absolutisht po, pse jo. Mendon se është do takon për disa të mira tonë? Absolutisht po. Madje logjikisht vazhdon ende më takon. Ke një koment për ata që të zëvendësuan? Ja. Një përshëndetje do ja bëjë Leka Bungo sot? Ça ti thoje, qoftë do të takoje? Faleminderit. Qoftë do të takoje tupi me Lucën për shembull. Ta ajo shoqata e tyre si pa